Po prit, moj qorre, dreq. Shif, e, shifni goca botë, shi si ikën çingo. Shifni çingo. Jam për çingo sot. Bëj shaka se nuk ikën çingo, jo se, do të tregoj unë, po prit. Wow. Ka mund të se s'mund dave je gjithë jetën më pas bythës time të rrish. Beto për kokë familje se s'ke marrë telefon. E, gjithë jetën pas bythës time të rrish, ky dreq, i na stresoj jetën. Njerëz të veki për çingo sot. Jam direkt për çingo. Çka ke bërë? Shkona një vi. Goca mos i shkruni. A do ikim sot të lëmë të shoqe vetëm? Goca mos i shkruni. Pash familjen. Përveç të mbytën fejmë. Pash familjen e plak shyqyr një time që ja pash i herarin, se mori telefon, mori ja mylla, mori prap ja hapa, ha çka ki? Hajt takoj tha. Ku je thash për 3 minuta në qendër. Hajt takoj tha. Mira, kemi vape këtu. Paska i shoqe me vete, shyqyr që ja pash i herarin kësaj ja qifsha mo. Më rob shtëpi shyqyr që ja pash i herarin. Me çik pa fumu se do dali. Ça ça gjë këtu do me marr. Do dali çik. Ej, po kush kon kështu mër pra, s'ke rroba? S'ka, në bëjë rroba. Ku je kështu e zbulume nudo? Me parfumin e Grecës, lani çik. Si hodhi shkërdheu robi harxhove 200 herë shkrepi o debile. Njerëz më që jemi vjera byth. Ej, pash familjen gjo këtu. Ja byth, Grecë. Gjo këtu. Po s'ma ke bë kët, nuk të fol më kurrë. Po ti je xheloze ku më bën ti mua. Ti s'më bën asnjë femër mua. Beto që beto ti s'do ti i thua saj për çfarë do me atë i është gej. Se di çfarë si thua. Ah, mi çik tash se do dal pastaj në klub. Era byth Grece vje më bëshin. E një çuni live-in 10.000 veta se do bëj Greca twerk. Çoni 10.000 veta çuna se do ja jap ngoj live. Mirë, okej, jo ngoj, në dorë. Maj vetë në dorë. Që jap lucin? Lucin! Tashi e merr se ka problem. A do më japësh lucin? Fillim, në fillim e ka pasi çik keq. A do më japësh lucin? Prit ta shohim lucin këtu sa veta jemi. A do me ta nxjerr live? Hajt. Beto. Hajt, pa, hajt, çoje, ha. Ta shohin lucin e Grecës. A të ka marrë malli për mua i qifsha rob. Ore ti s'u nda jetë. E ja, goca më merrni të martohet na çavi bythën më shtëpi, sa u nda. Mirë, okay, për kokë familjes ja qifsha motrën i vdek ça të ketë në shtëpi rrecit nëse më ke marrë ti në telefon apo të kam marrë unë. I vdek. Beto. Për kokë babit, më vdek halla. Po të plasi kardi e ke hallën kurvë, babin se do s'do me pa me sy do me i qi rob, po babi ti do me i qi rob ça të bësh të ka rënë për pjesë. Ça keni gjë interesante këtu makinë për ndihmë? Ça kam, shyr. Ua paska orë më shtëpie. Ça s'kam në gjë. Ua gjatë qeka kjo. Ua si më lagu ajo shoqa më i shia rob sa ashtu paska pas. S'kam asnjë gjë. Ça i ke këto? Ua! Lej aty po që. Lej, po të në pak. Ej! Mirë, okay, I'm sorry, I'm sorry. Veç lej këto si. Jo, jo, për ti. Pa, hale, mos bëjmë kështu si vari karsa, apo sikur kena lek. Goca, pas keni grecën dhe kis në shtëpi. Mos bëj sikur kena lek se i qive robët. A man ishi për kokë. Po goca, shifeni, goca. A man mos bëj kështu. Mos goca e gres lekisti. 200 euro janë, po mos bëj kështu. 200 euro. Mos ma, pasha Allah, mos ma grabitën e 50, se e për qive lanë. Ja morat një 500 që. Pash familjen, mos ma grabitën e 50. Me që telefon. E, mirë, bëj ca foto, se mbeta me këta iPhone 10 Max. E, do 10 Max. Mirë, bëj ca foto me telefonin tënd. A do një iPhone 17. Do ma blesh? E kam këtu rezervë. Se, se përdor, po e. Po e ke, dhe bytha jote e ke. Mashtrus. Po iPhone 17. Ah. Po tall, karin ti. E, më jep për mu një iPhone. Unë se përdor fare këtë. Se s'kam një iPhone, ja, po, ja. Përshëndes Pinjollin. Ja ku e ke. Ja ku e ke. A do, a do me ta dhënë? Po. Prit, mos. Mos. Një jam e bukta të le. Hajde një sekond. A, ke shpis aty. Ta lëviza ma... Ta lëviza makinën, se kishe zënë rrugën, po u laga, u bëra ujtë e sendilja jote. Jemi live, kemi 3000 vetë. Ku po ik? Ku të takon? Hajde ktheu këtë mrapa nga lagja. Hajde mrapa nesh. A, rri këtu, më ti. Do vi mrapa nesh, e maj telefonin këtu live. Po thuj që jena live, hajde të ime të jena live të tjerë të para. E, pash familje, po s'ma ke bë këtë do të shaj. Ma është brythën. E, se jam live, hajde takohemi aty. Jam live, hajde takohemi aty. Hajde mbrapa pra. Hajde mbrapa nesh. Hajde se jam live tash. Po s'ma ke bë kët me rob shtëpie do të shaj për ditë live. Ama boj e me sy. Kena një një? Sa e mirë ajo. Pa edhe edhe lidhur më por se s'ka mundësi. Po zgjidhe ti, pa që çuni jeti? Ta zgjidh, po se më që marrën rob shire që i marrin tjerë? Jo, po çfarë do ti do? Ta marr për nuse direkt, po që gocë e mirë kët, me rob shtëpie e marr për nuse. Po se kam shumë lushnje. bythën ky për zotin. Po se çova në lushnje direkt, po s'di çfarë të them. O, ere vlla, ça bën ti? Tregoj çik shalqitë e lushnjes, tregoj pas. Goma. Unë kam vetëm Martin Si ka mundësi që përfundon? Ej, o Greca, më jep një iPhone, më Greca, më shpije. Po merre në gojë po deshe. Jo, ato si bëj unë ato sene, ato... Mirë, veç mi bjerë me dorë. Pra. Ike pirë, qa lucit? Po pra, mi bjerë me dorë, ta jap Po luci nuk shifet, do stetoskop. Më ta pa me stetoskop. Betoheti që të pa me stetoskop. Mos bëj si ajo çikita se i shiva rrot fillova i hapa thasat, zekar jam. Ua, që thas do hapësh? I rri pra se jam rrotkar. Thasin e brekëve. E di ti që jam karu, po ma dha truri. Po unë, ata e di, unë e di publiku këtu, e di gjithë mileti që je, ashtu pa dhe jetë. Hajde, se kam i çik muhabet me ty tash, unë çaj ke bë vetes ti. Ikre pirlu. A do ulemi në i vend? Bujar. Po, ku do ikim? Hajde, ulemi. Ikim aty? Ha? Mos përmend emër se ku po. do ulemi në i vend. Ta i aty. Ku aty? Ha, më si boti. Te vodka sour. Po pra. Ha, po pra. Ti ku aty te vodka? Po. Si the atëherë vodka sour? Kush tha vodka sour? Ua, kjo është si vje. Jo, go. E shyqyr, inshallah. Shi qa pilote e ke gru në kërrence. Pse ama bëre gru ta hëngsha zemrën që gjyrë që ta bash hajrin një herë i qifsha rob se ma nxive jetën. Greca toke? No të qifsha rrasë. Ej, po ma bëre kët, jo këtu, po ma bëre kët me rob shtëpie mu. Do ma blesh iPhone-in e fundit më bosh Po s'ta kam ble, po më shaj. Po jo, jo me bë kështu si. Mi hajt ma ble tash po s'ta bërë jo, tash më bosh ty Po na ta jap këtu, no. Ata jo, po jo, atë ke përdor ti e duk shumë Po jo me bë, jo me, jo Jo me bë kështu si kurva ti thosh asaj pranoj sa ti marr iPhone-in dhe dhe le pra. E, pranoj sa ti marr çe iPhone-in këti. Thuj asaj kur të vish Greca ra dashuri me ty. Po jo tash jo, po thuj kështu kështu, e di sa çuni mirë është tregoj që s'du m'ja ditë për asnjë gocë tjetër, nuk flas me gocë. Sa e mirë po, që po, ta po. hëngsha makinën me gjithë timon o zot. Ti ti veç makina ha, se gjë tjetër s'ha ti. Mi qa makina bërë si bulldozer. Grec makinë ngrënë si. Po ajo është e mirë, por po, po ti je si dreq. Mos i dreq që më keti me mua. Je ne, ne. Edhe ti far pidhi. Jam bërë tash do bëj hundën unë. Ja, rob se do bësh ti fiks për. Rrite çmimin, mos e maj më 50. E kam 50 e mba ti, e kam pak më lart. Sa ke 100? Tallje. Ah. E shi kur të bëj hundën o Greca? Po, ta shi kur të bësh hundën dhe i qish rob dhe marrësh pa dur. Qa ke? Qa? Goca mos e shkru! Goca mos shkruni, bash familje. Goca mos e shkruni. Sa veta ke live? Uh, 3700 veta. Ballkarin. Në normal o rrushi. Në audiencë edhe në drek, ishte ora 2 kur hyra live, kisha 2600 veta, na ka rënë fa. 4000! Bash familje. Po ta çoj 5000, ai merr direkt. Të e marrësh veti. Qa, lucin, ndos, i bëj stetoskop. Po pse të ka fillu ty qef i madh tash? Ora ti po që bosh sikur je në Hajdar Madh. Po s'kam thënë, po jo, po ja jep e bë. Ja, me sa ke pati, si dukem. Ku të kam pa unë? E, mos më ha muti shumë. I'm sorry se bëj shaka. Mos më ha muti po. Je bëj far pilli sot, ku do ikësh çiko sot? Po. Beto. Do kap kollovar. Po mos ika ne çiko se i shive rob se. Po ku iki të bytha jote? Te kari, po unë them mos ik. Aty ik ti, mos ik aty. Ku kanë në lokal hap, do hajë. Ikër aty se ka kështu shisha. Po e ka shumë njerëz aty bari. Nuk ke njerëz aty tash, jo. Nuk ka njerëz. Aty kishte njerëz se pash se kalova. Po s'ka se di unë se ke urë. Po kar, kalova tash kishte njerëz. Çi ato që ke aty ikin çingo tash. Po na plasi kari nëse ku ikin ato, unë them kishte njerëz me shku unë ti thu. Arrim këtu. Oh, ku? Këtu. Te kjo? Okej. Ku te këtu thuaj asaj gocës. Se këtu s'ke. Ku është kjo? Le të ketë. Këtu thuaj asaj gocës. Ej, ku vajti re? Ha, kape. A do të rrim të pim në gjë? Pinjolli. A do të rrim të pim në gjë? E, ku do ti? Përshëndes pinjollin, Okej, ta lash vendin aty me parku. Parko. Goca mos ngacmoni se është martuar. Pinjolli me mua. Hec bëj dhe rrethin. Beti të ngacmu femrat ky më e goce, goce. Sa e mirë që e ka, a ke shumë që e njeh këtë? Po. Sa? 2 muaj. Po të shifsha rracë, po pse s'ma ke njohur? Ej! 2 muaj, më fal, fal. Se i ka bërë Fal, cica. fal, fal, Po fal. goca. O, Se fal, më fal. të mëdha i ka Ej, këtë mos cica bëj se kështu sa të se jam femër burr- që takon ky. Mos kap kështu se jam burrë i martuar tash i me nuse se i qive rënd. Nuse Më shumë ka cica ky se sa ato që merret greca. Goja sa e mirë që e ka me syze, marova, o vlla. Ai, po e kapa kët, më rob shtëpi jap direkt dorëheqjen nga TikToku. Qa kap ti, ti kap bythën e gomajt, ka ti, jo. Se desh e dhe me kar. O, mos më thuaj mua ashtu se ashtu është jemi vetëm emri jo. Mos e jep emrin tënd tjerëve. Ata mi jep ta mbyllim live-in. O çuna, Ika po vim live për pak. Okej, Ika se po vim pak. Ma bëni follow të gjithë se do futemi live për pak. Po do fim bythën time, unë do ikim me daj cinko, ky të futet do ikim pjeshtetit. Për njerëz shifni kjo outfit im, sepse do brell. O gëtë do më bërë sa fotot e makina, po ej! Çfarë ma keni? Mama, ai ke nxjerr gjoksin me ta parë. Po e kam nxjerr për anej, jo për i ropt këtu, a kupton? Ah, jeni kështu ju se këto që në nxjerr.